unë Lumi Ademi, vi nga Tetova, shkollën, do më thënë, filore kam kryer dhe të mesme në Tetov, shkollimin, do më thënë, fakultetin e kimis kam kryer në Shqipëri, ndërkohë magistraturën, doktoraturën dhe postdoktoraturën në Zvicër. Tani, përveç përvojës të madhe që kam arritur në fushën e kimis, si shkencëtar, do më thënë, tani paralelisht kam kthyer luar edhe një kompani, që quhet Flomir Company, e cila ofron... është kompania këtu në Zvicër? Është në Zyri të Zvicrës, e cila ofron shërbime në fushën e prodhimtarisë ushqimore, kimike, farmaceutike, ndërtimore dhe kozmetike. Qëllimi jonë kryesor është që ne t'i kontaktojmë gjithë biznismenë shqiptarë që jetojnë në Evropë dhe në Amerikë, duke i ofruar projekte konkrete për çdo produkt dhe duke realizuar atë projekte, do të thonë, prej fillim deri në fund. Pra qëllimi është që të zhvillohet ekonomia në Kosovë, Shqipëri dhe në Maqedoni. Pra jemi të motivuar dhe të koncentruar pra vetëm në këto regione. Takimi për mua ishte shumë pozitiv, për dy arsye. Qëllimi ishte njëherë që doja njëherë t'i përshëndes, domethënë ata përfaqësuesit e qeverisë së Kosovës, të cilët për shembull klienti tim i mundsuan një parcelë për të ndërtuar pra projektin, për të finalizuar projektin. Pra i ofruan një parcelë, domethënë pas një kompenzim, dhe kështu që ne kishim mundësi të realizojmë projektin komplet për klientin tan. Po tani ai ka punësuar afro 30 punëtorë në parkun e biznesit në Drenas. Por ajo që doja t'i përgëzoja ishte që ata që nga shtatori 2015 kanë hequr edhe TVSH-n për të gjitha linjat prodhuese, gjë që e lehtëson investitorin. Jo vetëm me Kosovën, por edhe me Shqipërinë dhe Maqedoninë këtë drejtim, nga se ne kontaktojmë të gjithë biznesmenët të gjitha trojeve. Ishte kënaqësia ime. Mirupafshim atë në herën tjetër.